الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار Falenderojmë të madhin Zot Allahun Gjelle Gjelaluhu me falenderimet më të plota dhe më të sinqerta Si që meritoni madhi Zot falenderohet E falenderojmë atë për çdo gjendje, sa do e mirë qoftë apo sa do e vështirë qoftë ajo. E falenderojmë siç ai falenderoi vetveten e tij dhe siç e falenderojnë falendëruesit. I kërkojmë ndihmën e dikujt në çështjet e tij, që çështjet e tij ja ka lënë në dorë Allahut dhe e din se nuk ka për të vend strehim më të mirë sesa tek Zoti i tij. I kërkojmë falje si dikush që e din dhe e pranon mëkatin e tij dhe është i penduar për ata që ka vepruar. Eshhedu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la. Dëshmojmë me bindje dhe me siguri të plot, pa kurfar luhatje në besimin ton, se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Zoti i vërtet, Allahu Xhelle Xhelaluhu askush përveç ti, ati i përket sundimi dhe falenderimi, ai është i plot fuqishëm për gjithçka. Dëshmojmë me dëshmin e robit që asnjë moment s'mund të bëj në jetën e ti pa mëshirën e Zotit ti, wa eshhedu enne habibena, wa imamena, wa adhimena, Muhammeden Resulullah, si kurse dëshmojmë se i dashur i yn, profeti i yn, prisi i yn, i madhi i yn, Muhammedi aleyhi salatu e selam ishte robi dhe i dërguar i ti. Besniku i shpalljes dhe i mesajit hynor, krijesa më e pastër dhe më e lartë, Paqja e Zotit qoftë me edukuesin e brezave, me udhëheqësin e madh, me vulën e profetëve dhe si me vëllezërit e familjen dhe me shokët e tij. Xhamati i nderuar, ju nderoft Allahu Xhelle Xhelaluhu të gjithëve, i bekuar qoftë mundi juaj sot, e bekuar qoftë dhe falendëruar qoftë ecja juaj, E Allahun Xhelle Xhelalu e lusë që t'ju dhuroj juve xhenetet e larta Si që lusë të madhin Zot i cili neve në mblodhi në këtë shtëpi prej shtëpijave ti Me prisin e brezave, me prisin e besimtarve Muhammed Mustafa alayhi salatu e salam të në bashkoj neve dhe në botën tjetër në xhenetet e larta Me zotërinë e profetve, me më të mirin thirrës Me të dashurin e zemrave, me më të mirin krijes pra Muhammed Mustafan, alehi salatu e selam. O, Zoti ynë, ty të lutemi, na jep sinceritet në thënje dhe digjim. Na bëj neve prej atyre Allah të cilët ndriçohen me fjallën tënde, ata janë të udhëzuarit, ata janë të fituarit. Feja jonë e madhe, libri i madhë që zbriti Allahu Xhelle Xhelaluhu, dietarët e mdhenjë të islamit,
kujtuan dhe përkujtuan dhe folën gjatë dhe gjerë për ditën e madhe për ditën e gjykimit, sepse zemrat gjithmonë kanë nevojë për përkujtim, gjithmonë kanë nevojë për shkundje dhe të kthehen në realitet me këmbë në tokë, gjithmonë kanë nevojë që të kujtojnë ditën që do të qëndrojnë përpara Allahut xhelleshanuhu, ta rifreskojnë besimin ditën e gjykimit, sidomos në këtë ditë kur materialja ka zaptuar shumë zemra, kur interesi ka verbuar shumë shikime, kur shumë shpirtra janë dorëzuar epshit edhe pasionit në vend që t'i dorëzohen Allahu xhelle xhelalu dhe drejtës, kur zemrat u ngurcuan e mëkati filloi të punohet sheshit edhe haptazi, e madje shumë prej njerëzve krenohen edhe lavdrohen me mëkatin e tyre. Jeta kalon shpejt. Jeta kalon shpejt, por me gjithë shpejtësinë e kalimit të saj dhe mbarimit të saj, neve e gjejmë veten Zotin a fal të hutuar, e gjejmë veten të pavëmendshëm ndaj këtij fakti shumë të madh, si shembulli i dikujt që qëndron edhe shikon detin, dhe me kalimin e dallgëve të vetit që përplasen në shkëmbinj dhe humbasin, ai mendon se deti aty është, ai aty ka mbetur dhe nuk ka ndodhur asgjë me të, megjithse dallgët kalojnë njëra pas tjetërës hikin për mos të kthyer më, ai nuk e kupton realitetin se është vetëm një njeri i cili pak ditë ose pak vite do të qëndrojë e pastaj do hiki, por se e gënjen vazhdimësia jetës. Po vlla ime dhe po motra ime, do të vi dita dhe do të vi momenti që jo vetëm dallgët, jo vetëm njerëzit, po edhe deti i madh do të shkatërrohet dhe do të sosi dhe do të marrë fund një moment. Është momenti që e ka caktuar Allahu xhelle xhelaluhu. Momenti kur deti vlon edhe shpërbëhet, kur qielli plas edhe pëlqet, momenti kur malet thërmohen ndërsa toka ndërrohet edhe sheshohet, që njerëzit i madhe dhe i vogël të ringjallen për dal, për dhën llogari për para Allahu xhelle xhelaluhu. Për atë moment Allahu xhelle xhelaluhu thot: "Femen ya'mal mithqala dharratin khayran yara, wa men ya'mal mithqala dharratin sharran yara." Në atë ditë, ai i cili ka punuar qoftë edhe grimcën më të vogël prej veprave të mira, mos mendoj se do t'i humbasi, do t'a gjej prezant edhe do të kënaqet shumë me të mirën e tij. Ai i cili ka punuar qoftë edhe grimcën më të vogël prej të keqes, prej mëkatit, prej zullumit, mos mendoj se do t'i harrohet e do t'i anashkalohet, por do t'a shofja ty prezent dhe do t'i hidhrohet shumë ditën që do dali për para Allahu xhelle xhelaluhu. Allahu i lartësuar e quajti fenomenin e vdekjes si realitetin edhe të vërtetën e madhe. Prandaj ai folin Kur'anin famlart dhe tha: "Wa ja'at sakratul maut bil haqq." Dhe ja ku erdhi agonia e vdekjes me vërtetësinë e saj të madhe, me realitetin e saj. Allahu xhelleshanu u thot një realitet tjetër i cili është shumë i dhimbshëm dhe më duket se ndodhet edhe me neve që jemi besimtar. Dhalike ma kunte minhu tahid. Ai është momenti, edhe ky është realiteti i madh që ti mundohesh e që mos të të kapte ty. Juruhesh pra vdekjes, edhe ti mundohesh ti largohesh e ti anashkalosh vdekjes edhe harron vdekjen. Por sa Allahu xhelleshanu u vendosin Kur'anin famlar dhe i tha qartazi: "Kullu nefsin dha i katul meut." Për t'ja prej shpresën e kotë gjithë se kujt, për t'a si në realitet dhe gjithë ato që hutohen, i tha: "Çdo shpirt i gjall ka për t'a shiju vdekjen, çdo shpirt i gjall, i madh apo i vogël, i pushtetshëm, i papushtetshëm, i pasur, i varfër, i smur ose i shëndetshëm, që dhe gjithë do t'a shijojnë vdekjen dhe do të ndahen nga kjo jetë. Kullu bakin fese jubka, kullu bakin fese jubka, wa kullu na'in se jun'a, wa kullu medhkurin se jefna, wa kullu medhkurin se junsa, lejse gajru Allahi jebka, men ala fallahu ala." Gjdo kush që mendon se është i përjeqëm do gjduket, gjdo kush që mendon, çdo kush që qan dikën sot nesër do të qahet, çdo kush që vajton dikën sot nesër do të vajtohet, çdo kush që kujtohet sot nesër do të harrohet, çdo gjë që depozitohet sot nesër do të mbarohet, asgjë nuk mbetet përveç atij që është i pari pa fillim dhe i fundit pa mbarim, Allahu xhelle xhelaluhu. Prandaj men ala fallahu ala.
Kush mendon se është i lartësuar i madh, edhe është madhështor, leta di se Allahu është më i lartë edhe më i madh edhe më madhështori. Dhe gjithë janë të vegjël edhe të gjithë do të marrin fund, dhe gjithë do të shkatrohen edhe do të ndahen nga kjo jetë. O ti që mendon se je i mençur, deri kur do të jesh i paqartë, mëkatin ndjek me mëkat. Dhe fshe gabimin e madh, a nuk dhe vjen turp, a nuk turpërohesh, a nuk lajmëroj ty thinja e kokës, a jo që të pret është e sigur se shefdekjen që e ke afer, a se shefdekjen që e ke afer, a nuk i e ke dëgjuar zërin për vdekjes, a nuk ke frik momentin që të ruash dhe të punosh, edhe sa do të vazhdosh në ti, kam frik se do të biesh, e shumë shpejt më varë ti do të shtrihesh, e të afërmi do të dorzojnë, aty trupi është i shtrir, toka me krimba për ta përfshir, dhe kur eshtra ty do t'jen shkrir, pranda i ktheu të ke mira, largon nga e kota dhe e liga, lumë për atë njeri që me nderë, rrugën e Muhammed Mustafas alayhi salatu wassalam e ndjek dhe e merë, ambaron gjithë shka me vdekjen, sikur në barote për i pjesë për njerëzimin masë, dhe ishte mire dhe dhe ishte rahat, dhe ishte knajsia madhe, sepse kanë bo që kanë dash, nuk kanë pas regula, nuk kanë njoft Allah, nuk kanë njoft Zot, nuk kanë pas fe, nuk kanë pas bes, nuk kanë pas asi kufizim, edhe në base dhe ishte mirë, por se Allahu Gjelle Gjelalu thot, idha zul zilet il audu zil zalengam, në momentin që do të dridhet e do të filloj shafitja e tokës, wa akhrajat al-ardu athqalaha, nga brendia e saj toka do të nxjerrë ato që i ka depozitu, ato gjonat e rënda që i ka bërë depozitu. Yawma wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha. Ku është pozicioni yt? Mos valli e kot. Më zvallë ti nuk jeri në gjallë, më zvallë ti nuk ekziston, jo do t'jesh aty, bashkë do t'jemi neve të dy edhe të gjithë krijesat e tjera, e njerëzit çfarë do të thonë, do të thonë çfarë po ndodhë këshu, çfarë ka toka që dridhët e shafitët, bjenë në rabbeke u halëha, se i madhi Zotë, Allahu Gjelle Gjelalu që krijoj atë, i shpalli edhe urdhëroj edhe inspiroj që ajo ta bëjë këtë veprim, i dha urdhër dhe toka nuk mund dalë jashtë urdhrave të Allahu Gjelle Gjelaluhu. Allahu e orientoj profetin e ti, paqja e Zotit qoftë me të, dhe i tha o Muhammed, kur të të pyesin ty për ditën e gjykimin, për ditën që do të qëndrën njerëzit për para Allahu Gjelle Shanuhu, ti japësh përgjigje me besim edhe me sigurit plot, ti japësh përgjigje pa kur farë dyshimi. Pranda i tha Allahu Gjellëshanuhu, wa jes të mbi une ka hakun hua, kull i wa rabbi, e ka urdhru Allahu Gjellëshanuhu që të betohet pasha Zotin tim, ajo është ditë e vërtet, ato të thonë ty ashtë e vërtet, është realitetin madh pasha Zotin tim, betohen Allahu Gjellëshanuhu. Gjithashtu thot, po ashtu pra thot në Kuranin famlar, zame ledhine keferuel le ju bëathu, kul bela, wa rabbi le tu bëathun, thumme le tu ne bëhun në bima amiltum jaume l'kijama. Pretendojnë ata cilët më huan Allahun edhe më huan fejnë e ti, më huan profetin e ti, se nuk ka ditë në cilën do të rinjallën e do t'japin logari, thuaj po pasha Zotin tim, pasha Zotin tim, juve do të rinjalleni, dhe madje jo vetëm rinjallje, këshu kot palidhje, por se do të sqaroheni dhe do të informoheni për gjithçka që keni vepru, në ditën e gjykimit, pra për gjithçka që keni vepru në këtë jetë dhe në këtë botë. Imam Buhariu edhe Muslimi tregon edhe transmeton, se profeti alayhi salatu selam ka treguar për një njeri i cili ka pasjetu më parë, në momentin e vdekjes kishte qenë njeri i shtur, kishte qenë njeri me plot mëkate dhe me plot gjunahë, njëri që mbase nuk ka pas rregulla në jetën e ti. Atëherë në momentin e vdekjes, kur i vjen vdekja në shtratin e vdekjes, mbledh fëmijët e ti dhe i thot, eje ebin kuntu lekum, qfar babaj kam qenë për juve o fëmijët e bi, duke ndjepra se më ka ardhë vdekja, i thonë ke qenë baba më i mirë në atë moment, pra në momentin që njëri ju ndahet me babën e ti,
Atëre i thot, në momentin që unë do të vdes, një amanet po ju alej, që mu trupin të madijgjni, edhe hirin e trupit tim shtë bashmëndani, në për toke, në për det, për deri i sa keni respekt për babën e ju, i ka që i gjo do të abon juve. Wallahi i thot, pasha Allahun, mu nëse do të mrinë gjalli i madhi, zot nuk ka shpëtim për babën e ju, se kam qenë njëri i keq. Atëhere, e bëjnë fëmijët amanetin, ja qojnë vend amanetin, e Allahu Gjelle Gjelalu kryu e si gjithshkaje i thot vetëm bëhu, e mblidhet hirje dhe mblidhet trupin nga do që është me urdhrin e të madhit Allah, e ja ku qëndron për parat zotit ti e i thot Allahu Gjelle Gjelalu, o robim, qëfar qëtyu ty dhe mendove se do të tregosh pra vetë vetën, fuqin të atë dhe pa fuqin Allahu Gjelle Shanu, i thot o zotit im asgjë tjetër, vetëm se frika prej teje, pra vllai im, edhe mbasi trupit jetë tret, edhe kocka tjenë për pi komplet nga toka dhe t'ken hum base i ka hum vori dikujt, por se do t'vi dita që gjithse cili do të rinjallet. Allahu Gjelle Gjelalu urdhron Israfilin me i fry surit, e kur i fryet surit, qa e toka e gjithë njerëzit do të rinjallen pra për ditën e madhe, që t'japin logari për para Allahu Gjelle Shanu. Dë gjo se qfar thot i madhi zot në Kuranin famlar. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج dhe ti mbaj vesh edhe dëgjo ditën që do të rasi thirrsi nga një vend i afër, ditën që do të rasi thirrsi nga një vend i afër. A ditë pra do të dalin njerëzit që të gjithë që të ringjallën për para Allahu Gjeleshanu. Ajo është dita e daljes dhe dita e prezantimit për para të madhit Zot. Inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilayna al-masir. Neve thot Allahu Gjelle Gjelalu me kompetencë plot, sa ti i kotë ti takojnë dë gjithë kompetencët edhe a i fletë për madhështinë e ti, a ti i takojnë madhështia. Neve jemi ato që e marim jetën, e japim jetën, ne jemi ato që e ringjallim për sërë jetën nga e para tek nesh këthimi edhe tek nesh përfundimi. E thot Allahu Gjelle Gjelalu, jeume të shëkka kul ardu anhum siraa, ditën që do të qahet toka me urdhrin Allahu Gjeleshanu për dalë dhe gjithë për para Zotit, dhalike hashrun alejna jesir, mos mendoj as kush pra se kjo është e vështirë për Allahu Gjeleshanu, ky është të bim shumë i lehtë për ne. A ditë vllajime dhe motrajime do t'i shofësh njerëzit lakuriq, këmzbathur, duar bosh se si drejtohen për në fushën e mahshet, për në fushën e logariz, për dhënë logari për para Allahu Gjelle Gjelaluhu. Tek Imam Bukhariu edhe Muslimi Aisha, Zoti qofti gnaqër me të e pyet profetin alejhi salatu e selam dhe i thot, ja Resul Allah, o i dërguari Allahut, si ka mundësi që njerëzit do t'jenë lakurigjë ditën e gjykimit me miliona e miliarda njerëz, lakurigjë në gjitur me njëri tjetrin, pra a nuk do t'kenë tur, po i dërguari Allahut që të rinë dhe të qëndrojnë për para njëri tjetrit aty, lakurigjë. Atëherë profeti alejhi salatu e selam i thot, o Aishe, thot, çështja është shumë më e madhe se sa kaq. E kujt i shkon men me ulujt pra nga turpja dit nga njëri tjetri, çështja është shumë e madhe, çështja është ose xhenet, ose xhenem. E pra dit Allahu Gjeleshanu thot, jehu me jefil rull mërë umin e khih, ditën që do t'hiki edhe do t'abandonoj vlaj vlajn, wa umi hi wa e bi do t'lejnë nanën edhe babën, o sahibet i hi o e bëni do të abandonoj nusën bashkëshortin edhe fëmijët. Likulli mri i minhum, jau me idhin shënu jugni, sepse na ditë gjithë se cili prej njerëzë e ka një qështje që nuk do me ditë për qështjet e tjera, pra ka halin e vetë, ka halin e vetë që i mjafton ndaj halëve të tjerve. Thotë Allahu Gjelle Shanuhu për në ditën e gjykimit,
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا Nditën e gjykimit që njerëzit që të gjithë janë të buar për para Allahu Gjeleshanu Neve do të vendosim peshoret e drejtsis Askujt nuk do t'i bëhet pa drejtsi Wa in kana mithkale habbetim min kardelin e tejna biha E nëse ka qofte dhe grimcen më të vogël që njifni juve o njerëz prej veprës Ne do t'a sjellim prezent, thot Allahu Gjeleshanu Se ne jemi logaritësit më të mirë, mjaftojmë ne si logaritët Wa kulle insanin nërzemnahu tairahu fi unukim ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك اقرأ كتابك اقرأ كتابك Nditën e madhe, nditën e gjykimit neve gjithse cilit për krijesave ja varim librin e vet ve veprave tim qaf Nditën e madhe, nditën e gjykimit Allahu Gjeleshanu thot neve librin e veprave Gjithse kujt do t'ja varim qaf Do t'ja vim qaf librin e veprave tuja Gjithshka që ke vepruar është e jotja Askush nuk ta merë E mirë apo e keqe Ti do t'a shofësh vetë nditën e gjykimit E neve thot Allahu Gjeleshanu hum Neve thot Allahu Gjeleshanu Do t'i themi robit Pas të kur ta ketë librin qaf Ikra kitabek Do të thuet edhe ty o vlahim Do t'i thuet gjithë se cilit për nesh Ledzoj e librin tët Ledzoj i veprat e tuja Ledzoj ato që ke punu vetë në dynja Ledzoj e librin tën Sa e sa më kate Që ti kishe haruar Sa e sa më kate Që ti kishe haruar Mendoj e vetën tate për para Allahu Gjeleshanu e ke librin dorë Edhe do me ledzu edhe tje njef mirë vetë vetën tate Se edhe vështirësia e pozicionit ti kujto të gjithë momentet që ke kalun jetë Sa e sa më kate që ti kishe haruar Sa e sa të këshia që ty Allahu Gjeleshanu s'ti pas ka falur E ti nuk e kishe menduar Allahu Gjeleshanu nuk ti pas ka fale ti kur nuk e kishe menduar Sa e sa gjunahe që për to ti kur nuk ishe penduar E sa e sa gjëra që ti i kishe harruar dhe i kishe neglizhuar Sa e sa pendime kishe bërë Por Allahu Gjeleshanu nuk ti pas ka pranuar Nuk ti pas ka pranuar i madhi Zot Sa e sa turpe i fshehe E ti ndite në madhe për para gjithë krijesave me gojën tate je duke i lexuar e sa obligime që ti i le mas dore duke i neglizhuar O sa keq për ty edhe për mua vllajime dhe motrajime Për mos përfiljen edhe për haresën ndaj Allahu Gjelle Gjelaluhu Pra ndaj madhi Zot thot në Kuranin famlar Ja e ju e ledhina amenu të kullave wal të ndhur Nefsu me kademet ligad O ju që keni besu ju që i thoni vetës besimtar O ju që i thoni vetës besimtar në Allahun edhe nditën e fundit Kini frikë Zotin Kini frikë të madhin Allahun Gjelle Gjelaluhu Letë shikoj mirë Letë bëj analizë mirë Letë përgatitet mirë gjithë se cili Për jush për ditën që do dalin nesër për parat madhit Zot O te kullah Pra ndaj kini frikë Allahun Gjelle Gjelaluhu Vlaj i mësë të mashtroj ty i qofte dhe fitimi pakët apo i shumë Mësë të mashtroj ty diçka një suksesi vogël Mësë të mashtroj ty diçka pra që ty të pëlqen për momentin Ose diçka që ty duket se ti do t'ja edhesh Ose do t'kalosh pra një moment apo i diçka apo qofte dhe gjithë jetën Sepse jetë a kalon edhe mbaron E përfundimi është që do dalim për para drejtësisë hynore, për para Allahu Gjelle Gjelalu, lumë për ata cilët fitun, lumë për ata cilët u përgatitën për atë ditë madhe, o Zot na fale dhe na mëshira. Amin.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Aisha Zoti qofti kënaqur me të bashkëshortja e profetit alayhi salatu wassalam nëna e besimtarve. Bashkëshortja më e dashur e Muhammed Mustafa paqja e Zotit ton qoftë me të. E pyet një ditë të dërguarin Allahut më të mirin njëri imamin dhe prisin e devotshëve. Prisin e profetëve dhe i thotë ja Rasul Allah O i dërguar i Allahut, ti që je bashkëshorti im, ti që je njeriu më i dashur për mua dhe unë që jam njeriu më i dashur për ty prej krijesave. O i dërguar i Allahut, në ditën e gjykimit thot, a do ta kujtojmë në njëri tjetrin? Shpreson Aisha radiallahu anha duke qenë bashkëshortja e profetit alayhi salatu wassalam me përfitu prej ndërmjetësimit të Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Dhe i thot, a do ta kujtojmë neve njëri tjetrin ditën e gjykimit duke qenë se çështja qeka ka që madhe që njeriu del lakurisht ngjit me tjetrin, en megjithatë nuk do me ditë se çështja është më e madhe akoma. I thot profeti alayhi salatu wassalam, o Aisha, thot në tre momente që janë nga momentet më të vështira, askujt nuk do t'i bie ndërmend për askënd. Askujt nuk do t'i bie ndërmend për askënd. Momenti i parë është kur të fluturojnë librat. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi. Ati që i jepet libri nga dora e djathtë, ai do të jetë i kënaqur dhe i gëzuar. Ati që i jepet libri nga dora e majt, mirë për të. E ata cilët do t'ju jepet libri mbas kurrizit akoma më keq edhe mirë për ta. E deri sa të ndahet o Aisha, se nga do t'i vijë robit libri është në stres edhe është në trishtim të madh, është në një gjendje shumë kritike. Deri sa të marri vesh se nga do t'i vijë libri nga dora e djathtë apo nga dora e majtë, nuk i bin men për asnjën botë. Momenti i dytë është kur të vihen peshorët, wa nadhul mawazinul qist li yawmil qiyamah, e ditën që do të vendosen peshorët e drejtësisë për ditën e gjykimit, pra për ditën e madhe. Në atë moment thot, derisa të shofi robi se a do t'i peshoj vepra e mirë më tepër apo vepra e keqe, nuk i bin mend për askënd. E momenti i tretë është kur të jetë përpara urës siratit. Aty ku do të vendoset këmba, aty ku do të shifet sinceriteti, aty ku do të shifet ai që qau për Allahun Xheleshanu ose ai që bëri sikur qau, ai i cili foli për Allahun Xheleshanu ose ai që foli por nuk foli me niyetin për Allahun, aty ku do të shifet sinceriteti, ai që u fal për Allah, ai që veproi për Allah, ai i cili u lut nga harami, ai i cili bëri obligimet, ai i cili qëndroi me Allahun dhe dashurinë për Allahun e pati shumë të madhe, nga ai i cili nuk i pati këto, deri sa të kaloj në anën tjetër, pra që t'ja hedhim mbargje e nemit që është poshurës siratit, nuk i bie ndërmend për askon në botë. A ishe, këto janë tre momentet. E lusë të madhin Allahun Gjelle Gjelaluhu, i cilin këtë moment neve na shikon edhe na dëgjon vëlezër dhe motra. O Zoti ynë ty të lutemi na fal. O Zoti ynë ty të lutemi na mëshiro. O Zoti ynë ty të lutemi ti e dëgjuesi dhe shikuesi dhe i gjithdijshmi, na jep neve mirësinë e kësaj jete dhe mirësinë e jetës tjetër. O Zoti ynë ty të lutemi na ruaj nga e keqja e kësaj jete dhe e keqja e jetës tjetër. Ty o Allah të lutemi që dalim prej kësaj xhamie me mëkatet falura. O Zot na fal ne. Fali prindit tan, fali familjarët tan, fali të gjithë besimtarët edhe besimtarët. Me të vërtetë ti je më i madhi falës. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله